Jam penduar për atë që kam bërë. Kështu deklaroi para trupit gjykues Esmerald Balla, 30 vjeçare që vrau babain e tij në shën e vlashtë të Durrësit, e më pas trupin ia fshiu në një pus. Ai u shfaqi qetë dhe me kokën poshtë gjatë gjithë seancës gjyqësore, ndërsa vijohet i qëndronte alibi se jati donte ta vriste i pari dhe se krimin e bëri për vetëmbrojtje. Organi i akuzës kërkoi masën arrest në burg për Esmerald Ballën dhe bashkëpunëtorin e tij, Edison Brahaj, që në seancë hodhi poshtë akuzat se ndihmoi në krim 30 vjeçarin. Pasi dëgjoi palët, trupi gjykues i kryesuar nga gjyqtari Recep Bekteshi vendosi masat e sigurisë arrest në burg për dy të akuzuarit. 30 vjeçari akuzohet për veprat penale, vrasje për shkak të marrëdhënies familjare, fshehje dhe asgjësimi kufomës, si dhe për armbajtje pa leje. Dyshohet se Esmerald Balla e vrau babain e tij Enver Balla pas konflikteve të vazhdueshme që kishin për një shumë prej 75.000 eurosh, të cilën e mbani në kasafortën e kursimeve. Të dy akuzonin njëri tjetrin për parat, shkaqoi më pas në përplasje fizike e më pas në përdorim të armës së zjarrit. Krimi ndodhi më 13 gusht, ndërsa ngjarja u zbulua pak ditë më parë. 30 vjeçari kishte bërë denoncim në polici se jati ishte larguar me një grua të panjohur dhe se kishte frikë se ajo mund ta vriste atë. Po ashtu përmes një adrese të rreme në rrjetin social Instagram, vëllait e autorit i kishte shkuar një mesazh nga një grua e panjohur, që i kërkonte që të mos e kërkonte të atin, pasi ishte me pushime. Kjo ngriti dyshime tek hetuesit, që më pas bën të mundur zbardhjen e vrasjes. Përgjimet ambientale tradhtuan 30 vjeçarin Esmerald Balla, që vrau baban në Durrës dhe bashkëpunëtorin e tij Edison Brahaj. Në dosjen e prokurorisë, një kopje të së cilës e disponon dhe Top News, thuhet se Balla i kërkoi Brahajt që të mos tregonte gjë për pistoletën. Po ashtu Esmeraldi, sipas dosjes, i ka thënë Brahajt që të mos i hajë provokimet, ndërsa Edisoni i ka thënë pse nuk mile lekët tek bunkeri pasi u detyrova të vi këtu. Vrasja sipas policisë ndodhi për shkak të një konflikti pasi viktima sipas autorit i kishte marrë kasafortën e kursimeve. Ndërkohë Edison Brahaj tregoi gjatë marrjes në pyetje se ditën e vrasjes kishte komunikuar me Esmeraldin për të shpërndarë qumshtin në Durrës. Pasi herë pas here ky i fundit e merrte në punë. Ai tregoi se pasi shkoi në banesë, hipi mbrapa makinës ndërsa Esmeraldi ishte shofer, ndërsa jati Enver Balla në vendin e parë. Kur shkuan tek stalla ndaluan pak dhe u nisën për në Shënavlash, por rrugës ata nisën debatin dhe filluan të kapeshin me duar, tregoi ai. Pasi ndaluan makinën, dolën jashtë dhe pasi u rahën me grushte, Esmeraldi nxori pistoletën dhe i gjuajti Enverit. Më pas ata e shtyn viktimën në kanal dhe u larguan drejt banesës, ku Esmeraldi kërkoi Edisonit që të mos tregonte dhe i dha atij 200.000 lekë. Pasi bën disa puna, ata shpërndan qumshin më pas në Durrës. Mbas disa ditësh Esmeraldi e mori sërish në telefon Edisonin dhe të dy bashku nisën drejt vendit të ngjarjes, ku trupin e pajete Enverit e hipën në makinë dhe më pas e hodhën në pus gjatë orëve të vona të natës. Edison Balla tha për hetuesit se ka parë gjithashtu në rimorkon e setorit edhe kasafortën me lekë. Vende ku saktësisht u gjet nga ana e uniformave blu e prerë, ndërsa lekët nuk ndodheshin aty. Dëshmia e bashkëpunëtorit është e ndryshme me atë të 30 vjeçarit Esmerald Balla, i cili pretendoi se pistoleta u shkre gabimisht gjatë konfliktit që pati me tatin. Një 14 vjeçare lindi të premten në maternitetin e Korçës. E mitura u paraqit në spital së bashku me bashkëtuesin e saj, një 21 vjeçar, që u arrestua më pas nga policia. Ai akuzohet për marrëdhënie seksuale me të mitur. Por për rastin ka reaguar dhe vetë 14 vjeçarja, e cila kërkoi lirimin e të riut, me argumentin se bashkjeton me të prej një viti, dhe se janë kurorëzuar me djenin e prindrëve të tyre. Një vit, në basa, edhe e kam dash. I thashe dhe prindit mi, prindit të rëndarko, edhe jam një vit më të. Kam një të finë. Kam një që e di gjova dje që i kanë arrestuar, po pëse së të arrestuar, i në mora vetë, a i nuk me mori, shumë o zohë. Dua që ta lironi, por se nuk është do më shej mua. Po fëmin tim s'mendoni. Ajo tregon se pas arrestimit e 21 vjeçarit e ka të vështirë jetesën, pasi në shtëpi vetëm ai punon. Dua që të ma lironi, që i sot dua të ma lironi. S'kam si tjetër. S'kam në më bapë. Dua që të ma lironi. Unë vetë atë kam një krapun e kisha. Punon të aje që mësjet dhe bukë për të në shpi. Punon të? Qa pun tjetë? Punon të dy puna punon. Edhe ditën dhe natë që mësjet dhe bukë për shpi. Grau. E vet atë në kisha. Dhe që të ma liron, po urejnë mami. Pra ka ardhëve nana dhe baba vaqë. Mërë ti që mami babi nga Midoti. Në që sa ndu në të afermosi, po ata më kanë marë që i dje,
polici. E ke thënë deklarimet në polici? Jo, unë jo, po që dje që më ka thënë që ka kambur. Një aksident i rënd me pasoj vdekjen është regjistruar në aksin rrugor Elbasan-Librazhë, mbrëmjen e së premtes. Pas aksidentit, specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor kanë nisur hetimet dhe kanë shpallur në kërkim një person me iniciale NB, banues në Elbasan. Pas aksidentit, drejtuesi i mjetit është larguar nga vendi i ngjarjes, ndërsa policia po vjen punën intensive për kapin e tij. Bëhet me dije se automjeti që ai drejtonte është përplasur me automjetin me drejtues shtetasin L dhe me motomjetin me drejtues shtetasin me iniciale HS. Si pasojë e aksidentit të rënd, ka ndurruar jetë drejtuesi i motomjetit. Prokuroria e Elbasanit ka nisur hetimet për të zbardhur shkakun dhe rrethanat, në të cilat ndodhi aksidenti i rënd. Të shtëna me armë zjarri pati mes ditën e kësaj të shtune në Shkodër. Objektivi sulmit ishte boksiri Arion Kajoshi, i cili po lëviste me një makinë tip Land Rover në pronësi të babait të tij në lagjen Partizani kur u sulmua. Në drejtim të tij u qelluar rreth 4 herë. Plumbat përfunduan në automjet, por fatmirësisht nuk pati të lënduar. Kajoshi zbriti me njëherë nga mjeti dhe u larguan me shpejtësi, ndërsa drejt vendit të ngjarjes shkuan forcat e policisë. Hetuesi ndodhën provat e para ndërsa sekuestruan dhe kamerat e sigurisë rreth zonës, duke bërë të mundur identifikimin e autorit të dyshuar. Ai është Alban Bruci, i biri i Vladimir Brucit që u dënua në muajin qershor. Alban Bruci rezulton një person me të kaluar kriminale. Ai u shpall në kërkim nga ana e policisë, ndërsa kontrollet të shumta po kryen rreth zonës me qëllim kapjen e tij. Ende nuk dihet shkaku i ngjarjes, ndërsa dyshohet se sulmi të ketë ardhur si rrjedhje e ngjarjes së ndodhur në muajin qershor, ku u dënua babai i autorit, i cili u rrah nga 5 persona pas një konflikti për një vend parkimi. Klajdi Haka ka rënë në prangat e policisë pasi akuzohet se ka fshehur në banesën e tij të ashtu quajturin i forti Niklas Marklen Haka. Arrestimi i tij u bën në kuadër të operacionit policor të koduar liçeni i Batungut. Gjatë kontrollit të banesës së tij, ku fshihej Marklen Haka, është gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armë zjarri pistolet. Klajdi Haka akuzohet për veprat penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve dhe për krahje autorit të krimit. Marklen Haka ra në prangat e Erneas të premten e 6 shtatorit. Ai u arrestua në afërsi të liçenit të Batungut në Nikël të Krujës, pas një operacioni intensiv që nisi më 2 shtator. Marklen Haka, i njohur ndryshe si Marklen Aliu, ishte në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata antikorrupsion i ka caktuar atij masën e sigurisë arrest në burg në mungesë për veprat penale, vrasja me paramendim, e mbetur në tentativë ndaj durim mbamit. Mbi të rëndojnë edhe vepra të tjera si grupi strukturuar kriminal, mbajtja pa leje armëve dhe municionit, si dhe sigurimi i kushteve të vrasjes. Marklen Haka është arrestuar disa herë, ndërsa ju ka shpëtuar edhe 2 atentateve, i pari në vitin 2019, u shpëtoi duke marrë vetëm një plumb në krah, ndërsa mbeti e vrar halla e tij. Herën e dytë, në vitin 2022, ai shpëtoi një tjetër atentati në hyrje të fshatit Nikël në Fush Kruj, por shpëtoi duke marrë vetëm një plumb në nofull. Në kuadër të mega operacionit Territori i Pastër janë asgjësuar në qarkun e Shkodrës më shumë se 1800 bim kanabis. Një pjesë e bimëve narkotike janë gjetur nga shërbimet e Komisariatit të Policisë Shkodër në territorin e njësive administrative Pul, Shal dhe Postrip, ku janë asgjësuar 1405 bim kanabis, ndërsa shërbimet e Komisariatit të Policisë Vaujdejës gjetën në territorin e njësisë administrative Shllak dhe asgjësuan 443 bim kanabis. Sa kaq vijon puna për identifikimin, kapjen dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të autorëve të kultivimit të këtyre bimëve narkotike, ndërkohë që vijojnë kontrollet për të luftuar këtë fenomen. Këto kontrole kryhen në kuadër të mega operacionit Territori i Pastër, i cili ka si objektiva parandalimin, konstatimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të kultivimit të bimëve narkotike. Një person i identifikuar si Genci Murati është arrestuar nga shërbimet e policisë së Lushnjës, pasi është zbuluar se kishte përshtatur lokalin për përdorim dhe shitje të lëndës narkotike. Nga kontrolli ushtruar në lokalin e tij në fshatin Barbullin, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan doza të lëndës narkotike kokainë gati për shitje, e cila është sekuestruar nga policia së bashku me 2 aparat celular. Operacioni u zhvillua nga sektori për hetimin e narkotikëve i drejtorisë vendore të policisë Fier, në kuadër të mega operacionit Tempulli.
pas një pune të mirë fillt policore dhe bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore, ndërkohë që hetimet po zhvillohen nga prokuroria. Caktimi i drejtuesve politik nga Partia Demokratike duket se po sjell një përçarje e debat të brendshëm në këtë forcë politike. Pas debatit në mbledhjen e kryesisë mbajtur të njëjtën, situata ka vijuar e njëjtë edhe në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, ku krahas pakënaqësive ndaj caktimit të deputetëve mbështetës të Gazmend Bardhit dhe vetë këtë të fundit si drejtues politik, debate ka patur edhe për emrin e drejtuesit politik për Tiranën, e cila nga 8 drejtues bëhet vetëm e një, Belind Këlliçin, i cili për demokratët pavarësisht mbështetjes që i dha në zgjedhjet e 14 majit, sot ai vjen si një figurë humbse me më shumë se 60.000 vota diferencë me Erjon Veliajin. Burime i thanë Top News e një ndër debatuesit ka qenë dhe kreu i Degës 13 të PD në Tiranë, Arsen Valisi, i cili gjatë debatit ka treguar se disa kryetar Degësh në Tiranë nuk kanë kontakt me Këlliçin. Ai ka informuar kryetarin e partisë për situatën e drejtuesit politik që nuk ka asnjë lloj marrëdhënie me disa drejtues Degësh në Tiranë dhe nuk flet me to. Gjithë kjo parti kombëtare nuk ka një figurë përbashkuese për të gjithë kryetarët e Degëve. Mësohet jetë shprehur kreu i Degës 13 të PD, duke ju drejtuar sekretarit të përgjithshëm Flamur Noka, Degë e cila në zgjidhjet e 14 majt rezulton të ketë arritur një rezultat më të mirë se në vitin 2021, pavarësisht përçarjes së demokratëve. Po ashtu debat ka patur edhe nga Myshnimi Urizi, i cili ka ngritur shqetësim për mungesën e votës që në futjen e Bardhit dhe për krahasve të tij në kryesinë e PD, ndonse kjo ishte rruga e ndjekur nga Berisha për bashkimin e partisë. Qarkullimi i të gjitha automjeteve nga të dy anët e kufirit verjor në pikalimin i Jarin mes Kosovës dhe Serbisë para qytetit të qetë, një ditë pasi u bllokua pjesërisht nga disa shoqata serbe. Përfaqësues nga disa shoqata i bllokuan të premten rrugët pranë tre pikave kufitare me Kosovën në territorin e Serbisë, në Jarin, Bërnjk dhe Merdar, duke mos i lejuar të kalonin udhëtarët me dokumenta të Kosovës. Nga ana tjetër, zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Beton Elçani, ka deklaruar se në Jarin nuk ka bllokim të kufirit. Këtë të shtunë në pikën kufitare në Jarin është duke u zhvilluar pa problem qarkullimi i automjeteve në të dy anët e kufirit dhe të automjeteve me targa serbe dhe atyre me targat Kosovës, tha Elçani. Megjithatë, në faqen zyrtare të Ministrisë së Brendshme të Kosovës, qarkullimi në Jarin thuhet se është i bllokuar për automjetet dhe kamionet me dokument kosovar. Ministri i Brendshëm gjithashtu i Kosovës, Zelal Sveçla, tha të premten se këto dy pikalime janë mbyllur pasi disa persona të maskuar në pjesën serbe të kufirit po i ndalojnë në mënyrë selektive dhe me qasje fashiste qytetarët që duan të kalojnë transit përmes Serbisë. Shoqatat serbe i vendosën këto blokada në anën e saj të kufirit me Kosovën si shenjë proteste ndaj mbylljes së institucioneve paralele serbe në veri të Kosovës nga autoritetet kosovare. Organizatorët e blokadave duan që Kosova të tërhiqë policinë nga komunat me shumicë serbe në veri, të lejojë përdorimin e valutës së dinarit serb, i cili u ndalua në fillim të këtij viti, si dhe të lejojnë punën e komunave paralele serbe. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka pritur në një takim ambasadorin e Rusisë në Beograd, Aleksandar Bokan Harchenko. Sipas informacioneve, bëhet me dije se Vučić e ka njoftuar ambasadorin për gjendjen e vështirë të serbëve në Kosovë. Vučić pas takimit ka reaguar në Instagram ku ka shkruar: "I thash gjithashtu se sa e vështirë është pozita e popullit serb në Kosovë, duke shtuar se më duket se kemi gjetur mirë kuptim nga ana e palës ruse për këtë." Po ashtu nga ana tjetër bëhet me dije se edhe Bokan Harchenko është prehur se Rusia është e vetëdijshme për gjendjen e vështirë në Kosovë. Kosova do të jetë një nga çështjet me prioritet gjatë ashtu quajtur sesion ministror në seancën e asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Në tetor pritet edhe një seancë Këshillit të Sigurimit dhe gjithashtu do të ofrojë mundësi që Rusia të paraqesë qëndrimin e saj parimor bazuar në rezolutën 1244 për mbrojtjen e serbëve që jetojnë në Kosovë, tha Bokan Harchenko. Takimi i Vučić me ambasadorin rus në Beograd u mbajt në ditën kur shoqata serbe bllokuan pikat kalimtare në pjesën serbe të kufirit me Kosovën në shenjë proteste kundër mbylljes së institucioneve serbe në Kosovë. Gjithashtu, gjatë takimit Vučić dhe Bokan Harchenko kanë biseduar dhe për ftesën që presidenti serb e mori nga presidenti Rusis Vladimir Putin për të marrë pjesë në samitin e BRICS, Brazil, Rusi, Indi, Kinë, Afrikë e Jugut, i cili mbahet nga 22 deri më 24 tetor në qytetin rus Kazan, nga ku pritet që Vučić të marrë vendimin për të qenë pjesë apo jo. Pas takimit me Vučić në Loznicë në perëndim të Serbisë, Bokan Harchenko u tha gazetarëve se Moska e vlerëson shumë qëndrimin parimor dhe të palëkundur të presidentit të Serbisë për bashkëpunimin me Rusinë,
si dhe në lidhje me sanksionet që Bashkimi Evropian i kërkon Serbisë të vendosë kundër saj. Sigurisht sanksionet nuk janë planuar dhe nuk do të pranohen nga Serbia, gjë që na jep mundësinë të ecim përpara hap pas hapi në kushte të vështira të drejtanishme në zhvillimin e marrëdhënieve tona, tha Bokan Harshenko. Rusia është ndër aleatët më të mëdha të Serbisë dhe Beogradi gëzon mbështetjen e saj të fuqishme në kundërshtimin e pavarësisë së Kosovës. Rendi ndërkombëtar botror është në nënkërcënim në një mënyrë që nuk e kemi parë që nga lufta e ftohtë. Kanë paralajmëruar krerët e shërbimeve të huaja të inteligjencës në Mbretërinë e Bashkuar dhe SBA. Shefat e MI6 dhe CIA-s në një artikull të përbashkët të botuar në Financial Times nënvizuan se të dyja vendet po qëndrojnë së bashku në rezistencën kundër agresionit rus në Ukrainë. Sir Richard Moore dhe William Burns thonë se kishin informacione për luftën që po vinte në Ukrainë dhe se bën çdo gjë për të ndihmuar Kievin. Po ashtu, ata sqarojnë se punuan për një kohë të gjatë kundër sabotazhit rus në të gjithë Europën, por dhe luftën mes Izraelit dhe Hamas. Nuk ka dyshim se rendi ndërkombëtar botror, sistemi i balancuar që ka çuar në paqe dhe stabilitet relativ dhe ka ofruar standarde të rritjes së jetesës, mundësi dhe prosperitet, është në nënkërcënim në një mënyrë që ne nuk e kemi parë që nga lufta e ftohtë, thuhet në artikull, ndërsa specifikohet se një nga grupet e paprecedente të kërcënimeve, me të cilat përballen Mbretëria e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është lufta në Ukrainë, e cila është në vitin e tretë pas pushtimit të Rusisë në shkurt 2022. Për te Ukrainës, ne vazhdojmë të punojmë së bashku për të prishur fushatën e pamatur të sabotimit në të gjithë Evropën që po zhvillohet nga inteligjenca ruse dhe përdorimin e saj cinik të teknologjisë për të përhapur gënjeshtra dhe dezinformata të krijuara për të nxitur ndarje, shkruajnë ata. Dyshja thot gjithashtu se shqetësim mbetet dhe lufta në Gaza, por edhe Kina. Një numër i panjohur i të pastreve në Siberi kanë nënshkruar kontrata për të luftuar në Ukrainë, teksa Moska po tenton të shmangë edhe një mobilizim ushtarak që përballet me vështirësi për të mbushur radhat e saj. Nevoja për ushtar është rritur më shumë pasi 3 javë më parë Ukraina ka nisur një ofensiv në rajonin perëndimor rus në Kursk. Ministria e Mbrojtjes ka raportuar se afër 190.000 persona kanë nënshkruar kontrata për t'u bashkuar ushtrisë ruse gjatë këtij viti. Më herët Rusia miratoi një ligj që krijon kushte të favorshme dhe për kriminalët e dyshuar dhe të dënuar që rastet e tyre penale të pezullohen apo të zhbëhen nëse ata shkojnë në luftë vullnetarisht. Po ashtu zyrtar në mënyrë aktive po kërkojnë ushtar të ri në strehimet e të pastreve në mbar Siberin dhe lindjen e largët. Gjatë mobilizimit të pjesëshëm ushtarak në Rusinë shtator të vitit 2022, medias ndërkombëtare dhe ato të pavarura ruse raportuan se policia dhe ushtria po shënjestronin për rekrutim burrat në përstrehimore. Një vullnetare në një strehimore në periferi të qytetit të Angarskës në rajonin e Irkutskut tha se më 2023-shin rekrutuesit pothuajse çdo muaj erdhën me fletushka të bënin thirrje të qytetarëve për t'u nënshkruar kontrata. Sigurisht këta budallënjë u joshën nga pagesa e kontratës, shprehet një vullnetare, duke ju referuar banorëve të strehimores. Një fletushk e publikuar në webfaqen e administratës të një fshati në rajonin e Irkutskut u ofron burrave një pagesë prej 4388 dollarësh për të nënshkruar kontratën. Pagesë mujore prej 2304 dollarësh dhe përfitime të tjera. Zgjatja e kontratës për të një viti paguhet me një bonus prej 2139 dollarësh. Kjo do të thotë se nga një kontratë njëvjeçare, nëse respektohet, një person mund të përfitojë 32.000 dollarë, shumë që është 72 herë më e lartë se paga mesatare në Rusi, që sipas Agjencisë Zyrtare të Statistikave në Rusi është 2022 dollarë. Për më tepër, oferta premton mundësi për të zgjidhur problemet e banimit dhe garanton punësim pasi kontrata të ketë skaduar. Irani dhe Rusia kanë thelluar bashkëpunimin për pjesën e armatimeve. Ky lajm ka vendosur në lëvizje Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku përmes një reagimi ky veprim mes dy vendeve sipas SBA-ve do të shkaktonte përshkallëzim të fortë të luftës në Ukrainë. Zëdhënësi i Këshillit për Siguri Kombëtar në shtëpisë së bardhë, Sean Savet, tha se Shtetet e Bashkuara janë të alarmuara nga këto raportime. Çfarëdo transferimi raketave balistike iraniane në Rusi do të përbënte përshkallëzim dramatik në mbështetjen e Iranit për luftën e agresorit të Rusisë kundër Ukrainës. Gjatë muajit gusht, Reuters raportoi se Rusia po e pret një dërgesë me qindra raketa balistike
Me rrezet të shkurtra veprimi fat 360, edhe mediat të tjera më herët kanë raportuar se më 6 shtator, raketa me rrezet të shkurtra veprimi janë dërguar në Rusi nga Irani. Vizita në Teheran më 6 gusht e sekretarit të Këshillit të Sigurimit të Rusis, Sergei Shok, i cili më parë ka qenë ministër i mbrojtjes së Rusis, kanë nxitur thashë themet se Moska po kërkon të marrë raketa nga Irani. Rusia është dyshuar se ka përdorur dronët Shahed dhe Mohajer 6 të prodhuar nga Irani që në muajt e parë kur nisi lufta, shumë prej të cilve janë gjetur pasi u rrëzuan në qytetet dhe fushë betejat ukrainase. Irani fillimisht e kishte mohuar se po armatoste Rusin, para se të dorëzoi dhe të pranonte se kishte furnizuar një numër të kufizuar dronësh në Moskë përpara luftës. Edhe pse ka dyshime, por edhe fakte, Teherani vazhdon të mohoj se dronët e tij po përdorin nga Rusia kundër Ukrainës. Kjo nuk i ka ndaluar Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian të vendosin sanksione ndaj Iranit për mbështetjen e Moskës. Italia do të mbetet e palëkundur në mbështetjen e saj për Ukrainën dhe se ngërçi aktual në luftë tregoi se përgjigja perëndimore ndaj pushtimit rus ndaj fqinjit të saj ishte e dura. Kryeministre italiane Giorgia Meloni gjatë një konference në kuadër të forumit TEA, që po zhvillohet në Itali, ka përsëritur qëndrimin e saj të pandryshuar ndaj Ukrainës. Penso che dobbiamo fare attenzione a non cadere nelle trappole della propaganda russa. Un kur nuk kam ndryshuar mendje për Ukrainën, dhe Italia njihet për qëndrime serioze. Unë mendoj se nuk duhet të dorëzohemi dhe nuk duhet ta lëmë Ukrainën në fatin e saj, sepse kjo do të sjellë kaos dhe jo paqe. Dhe nuk e bëj këtë. Me Zelenskin diskutuam se si do të vazhdojmë të punojmë për të arritur një paqe të drejtë, deklaroi Meloni. Unë besoj se Kina dhe India kanë një rol për të luajtur në zgjidhjen e konfliktit. E vetmja gjë që nuk mund të ndodh është të besojmë se konflikti mund të zgjidhet nëse largohemi nga Ukraina. Këtë u a thash edhe homologëve të mi kinez, është prerur më tej Meloni gjatë konferencës. Në frontin e luftës midis Izraelit dhe Hamasit në Bregun Perëndimor u njoftua se është vrarë gjatë një proteste pro-palestineze në Nablus aktivistja e njohur Aysenur Ezgi, e cila ka nështetësi amerikano-turke, duke krijuar kështu një fërkim të ri të mundshëm midis Washingtonit dhe Shtetit Hebre. Pas lajmit mbi këtë vrasje, menjëherë ka reaguar OKB, ku ka kërkuar hetime të thelluara për vdekjen e aktivistes në Nablus. Kombet e Bashkuara kanë bërë thirrje për një hetim të plot për vrasjen e aktivistes turku-amerikane Aysenur Ezgi. Ne do të donim të shohim një hetim të plot mbi rrethanat e vdekjes së saj, tha zëdhënësi sekretarit përgjithshëm të OKB-s, Stefan Dajeric, duke shtuar se civilët duhet të mbrohen në çdo kohë. Sipas informacioneve, Izraeli gjatë natës duke qenë 7 shtatori po ashtu ka bombarduar edhe disa strehimor në Gaza, teksa hodhi në erë një ambient që shërbente si shkollë duke vrarë të paktën 8 persona dhe plagosur 15 të tjerë. Ndërkohë, që 8 persona kanë vdekur pas një sulmi izraelit në një shkollë mbi të Gazës, lajmi është raportuar edhe në Al Jazeera dhe nga agjencia palestineze UAFA. Bastisja goditi një stret të kthyer në shkollë në Jabalia. Sulmi njoftohet se kishte për qëllim tendat ku njerëzit e zhvendosur flinin brenda shkollës Halima Al-Sadia. Kjo që po ndodh është pikërisht në kohën kur Shebaje vazhdon të përpiqet të kapërcejë ndekun midis pozicioneve që deri më tani ka penguar në shkrimin e një armë pushimi në Gaza dhe Izrael për të liruar kontrollin e tij në Jenin, objektivin e 10 ditëve të inkursioneve në territoret palestineze në kërkim të atyre që i cilëson si terrorista Hamasit, por edhe një sulm tjetër ajror kundër pasdaranit në Siri ka rindezur tensioni me Shteteve të Bashkuara dhe Iranit në një kokur Washingtoni dhe Teherani po diskutojnë në rifillimin e negociatave bërthamore disa javë para zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 10 ranirës ka mbetur të vrarë gjatë mbrëmjes të së premtes nga sulmet ajrore izraelite në rripin e Gazës. Autoritetet lokale dhe shëndetësore bëjnë me dije se ushtria izraelite i kriju këtë sulme në një kokur ekipet mjekësore janë duke kryer një fushat urgjende të vaksinimit të fëmijëve kundër poliomelitit në territorin palestinez. Fushata e vaksinimit e cila u hiqet nga Agjencia Shëndetësore e Kombeve të Bashkuara dhe partnerët e saj, nisi një javë më parë në Gazën Qendrore dhe synon vaksinimin e 640.000 fëmijëve. Ndërkohë, Izraeli e vazhdoi ofensivën e vet ushtarake, e cila ka rënuar spitalet e Gazës dhe infrastrukturën e saj. Izraeli ka nisur luftën në Gazë si kundërpërgjigje ndaj sulmeve të Hamasit në jug të Izraelit më 7 tetor, në të cilin Hamasi vrau më shumë se 1200 njerëz dhe mori peng 240 të tjerë. Si pasojë e fushatës ushtarake toksore dhe ajrore të Izraelit, në Gazë janë vrarë më shumë se 40.000 palestinezë, kryesisht gra dhe fëmijë.
Super tajfuni Jagi, stuhia më e fuqishme nazi këtë vit, ka vrarë të paktën 4 persona pasi ka arritur në veri të Vietnamit. Stuhia goditi provincat Haiphong dhe Quangni me errat që arritën deri në 203 km në orë, tha qendra e paralajmërimit të ciklonit tropikal Indo-Paqësor. Errat e forta kanë shkaktuar dëme në ndërtesa, ndërsa kanë marrë me vete dhe automjete të shumta. Po ashtu janë rrëzuar me mira pemë, ndërsa ka pasur ndërprerje të energjisë elektrike në Hanoi. Media shtetërore tha se 3 persona vdiqën në provincën veriore, Quangni, të shtunën, ndërsa një tjetër u vra në Haiduong, afër Hanoit. Rreth 78 persona mendohet të jenë plagosur në rajon, raporton agjencia e lajmeve AFP. Qyteti e Haiphong në bregun e Vietnamit verior ka një popullsi prej 2 milion banorësh dhe është përballur me peshën e madhe të stuhis. Gati 50.000 njerëz janë evakuuar nga qytetet bregdetare në Vietnam, me autoritetet që kanë lëshuar një paralajmërim që të mos dalë askush jashtë, po ashtu janë mbyllur të gjitha shkollat.